teksa të gjithë konkurentët ishin të mbledhur në living duke lexuar mesazhet që të afërmit e tyre dhe fansat ju kanë dërguar në Big Love, ata kanë shpërthyer në të qeshura me një SMS që mori Romeo Veshaj. Aktori ka marrë një mesazh me emrin e këngëtares shqiptare me famë botërore, Dua Lipa. Romeo, jemi me ty Dua Lipa dhe Romeo Shok, shkruaj në mesazhin e dërguar, ndërsa aktori i gëzuar tha, dua të dua. Të puth shumë konkurentët shpërthyen në të qeshura duke u tallur keq me Romeon, a e dëgjon Meritonin, Maluma e këto, tha Jul Deda duke qeshur. Nuk dihet nëse personi që i ka dërguar mesazhin aktorit është me të vërtetë Dua Lipa apo ndonjë fan si zjarfi i konkurrentit. Kujtojmë që në natën e parë të nisjes së spektaklit, Romeo ka shprehur pëlqimin për këngëtaren.